kanças jedin Josef të ne ja u kemi hequr këtë mundësi. As sepse ndonjë fatkeqësi larkëqoftë natyrore ja u ka hequr këtë mundësi. Por sepse udhëheqja e Partisë Demokratike ja u ka hequr këtë mundësi. Udhëheqja e Partisë Demokratike ka vendosur të kapitulloj para se sa filloi betejë zgjedhore. Ka pranuar se nuk fiton dot zgjedhje me ne. Dhe është larguar. Jo më për të ardhur tek ju, për të shkuar tek njerëzit dhe për të nxjerr kandidaturat, programet, idet, por për të dalë rrugëve dhe për të penguar njerëzit që të zgjedhin. Dhe fatkeqësisht sot që flasim, kjo gjë ndodh në dy vende të globit. Shqipëri me PD-n dhe në Afganistan me Talibanët. Talibanët aktualisht sot që flasim janë të angazhuar në një ofensiv kundër zgjedhjeve. Kërcënojnë popullin afgan që të mos guxojë të shkojë në zgjedhje, sulmojnë lart e poshtë për të mbjellë frikë dhe duan faktikisht të imponojnë për një popull tërë dhe për një vënd tërë ligjin e gjunglës. Dhe kjo ndodh njëkohësisht si me Talibanët në Shqipëri, ndërkohë që Shqipëria ka bërë gjithçka për të çelur negociatat me Bashkimin Evropian, ka marrë rekomandimin pa kushtet Komisionit Evropian dhe pret që të gjithë liderët e 28 vendeve të Bashkimit Evropian të ulen në tavolin dhe të thonë, ok, fillojmë bisedimet për antarësimin e Shqipërisë në këtë familje të madhe, që është dhe ëndra e të gjithëve, e demokratëve, e socialistëve, e atyre me parti, atyre pa parti, pavarësisht fejes, pavarësisht krahinës, pavarësisht ideve. Si ka mundësi kjo? Si ka mundësi që Shqipëria sot të mos jetë e bashkuar në këtë pikë? Në pikën që i intereson çdo shqiptari, që i intereson demokratit më të flak dhe më të verbër, njëri i zakonshëm flas, dhe socialistit më përkushtuar, po dhe çdo shqiptari tjetër që s'do të di fare për partitë për politikë. Gjithve intereson kjo gjë. Shqiptarët janë të ndarë kur vjen puna tek partitë politike, por janë të bashkuar kur vjen puna tek Europa, tek Bashkimi Evropian, tek nevoja që të jemi më në fund edhe ne në atë familje nga e cila historia dhe peripecitë tona na kanë mbajtur ndarë për kaq shumë vite. Kush dhe pse ja bën këtë sot çdo kujt? Katër veta. Janë katër veta. Nuk ka lidhje fare as Zef Hila, as ti marrë gjithë emrat me radhë, po me që jemi këtu në vaun e dejes për mënda emrin e kryetarit bashkisë. Katër veta. Sali Berisha, Ilir Meta, Lurzim Basha dhe Fallxhori. Katër veta. Katër vetë që kanë marrë përsipër të ringjallin Haxhi Qamilin.